si pasă un rând să se funde ce ajută a făcut lige ore, prunga civeria, atare pas shpallës të pak marime të djenje se janë sa konshme, ne si KSZ jemi të detyruar të vazhdojmë procesin gjendor aty ku kanë ngel, për afërsisht diku 21 ditë, ekzistoj një ditë për në shkrimin e kodeksit për fair zgjede dhe ditën e ardhshme që të filloj kampanjë. Kurse nëse taktohet një datë e re, atër gjitha kanë kërkesa që kemi edhe shikimin publik dhe të përpunojmë prap listën zgjedhore për të cilën neve na duhet aproximativisht 15 ditë dhe në total dikun 35-36 ditë janë të nevojshme. Por gjithçka varet nga partitë politike se si do të merren vesh dhe ajo marrveshje mbasandej të transferohet në qeveri dhe qeveria të bjerë urdhëres të re me të cilën do të precizojnë datën e zgjedhjeve.